Shikues të Alpo Televizion ju përshëndes, ky është edicioni informativ i lajmeve. Situata e zjarreve të rëna së fundmi në Gjirokastër sipas kreut të kësaj drejtorie janë në kontroll, ndërsa punojësit e zjarfikses kanë reaguar më njëherë në çdo rast të paraqitur. Megjithatë, vigjilenca duhet të ruhet. Zjarret e shënuara së fundmi janë normale për stinën e nxehtë të verës, ndërsa forcat zjarfikse në Gjirokastër janë në monitorim të vazhdueshëm të vatrave të mundshme të zjarrit, ndërsa kanë ndërhyrë në çdo rast më njëherë për të evidentuar përhapjen e tyre. Sipas kreut të PMNZ Kujtim Bishga, situata është nën kontroll, ndërsa për zjarrvënjet e qëllimshme janë proceduar edhe tre shteta së fundmi. Nëse zakonisht ku ka zjarre në një dhe tjera zjarëfikse të repartit të Gjirokastrës, në një veprojnë përshmarin në zjarre. Përsa i përket zjarre të kove të punit, në përgjithësi nuk ka pasu zjarre të vogla, të cilat janë përbalur në sukses. Një zjarë i mafë ka qenë për masa të rësikshme ka qenë në një dërmarje në tropu, të këvepua, e cila dhe ajo përbaluan, duke me bashkuar gjitha stacionet bashkë, dropullit, i Ljubovës dhe i Gjirokastrës, dhe nuk mori për masa të mëdhaja. Nësa zjarët në pje kulota, si zakonisht, këtë dit, përtoj se janë të pata, të rrallë, dhe ato që janë, ne i kemë përbaluar me njerë që në momentet e para dhe nuk kanë marë për pestime të mëdhaja. Kjo deri tani është si rezultati një pune të mirë parandaluese që është bërë nga drejtoria MZSH-së bashkia Gjirokastër, por edhe nga njerëzit që vetë janë ndërgjegjësuar për këtë se, sepse në temperaturat të larta po duhet zjarr, dëmet janë pa llogaritshme. Megjithatë, për ato zjarre që kemi pasur, ne kemi ndaluar, kemi proceduar dhe me djoga masa administrative, bile në zjarrin që ka rënë mbi virua, janë shëgjëruar edhe tre persona nga policia shtetit. Semi se me masat e marat dhe me punën që po bëjmë për nërgjësimin e njerëzve, me qëllim që zjarri është gjithmoni dëmshëm e shkakton pasoja të rënda, semi se të të përbalojmë dhe të kalojmë mirë dhe të stinë të verës të nxehtë. Për gjatë ditëve të fundit janë shënuar disa vatra zjarri, si në Asimzene, Lapo edhe në Dropull. Kërkesat për parcelat kullosore në Gjirokastër janë të shumta, ndërsa ka filluar tashmë faza e pranimit për të vijuar më pas me shpërndarje në shtator të kontratave të pranuara për blegtorët. Punojësit e kësaj drejtorie po merren gjithashtu me mbarvajtjen e kanaleve kulluese, por edhe ato vadice. Në drejtorinë e pyjeve dhe kullotave në Gjirokastër ka filluar prej një muaji faza e pranimit të parcelave kullosore dymërore. Sipas drejtorit Adriatico 1, kërkesat janë në rritje nga blegtorët, ndërsa në shtator pritet shpërndarja e kontratave të tyre. Atëraj në drejtorinë e pije kullotave ka filluar prej një muaj, ka filluar faza e pranimit kërkesave parcela kullosore dimërore. Tani në këto momente që flasim, jemi në masën 90% e këtyre kërkesave, po kështu zhvitur dhe komisioni që shqirton kërkesën, kërkesat e çdo blegtori. Pastaj kalojmë në fazën e miratimit dhe bërjes së kontratave, të cilat do bëjmë brenda muajit gusht, në një shtator do fillojmë dhe shpërndarja e kontratave të parcelave ndimërore për blegtorë. Sektori i bujqësisë, deri tani jemi në parametra optimale të kanaleve vaditës, nuk kemi pasur asnjë problem. Gjithsesi punojësit tanë për çdo problematik janë në teren. Kush ndërhyet të fundi? Kanalet vaditëse ndërhyet në të gjitha njësit rishtazi, sepse punojësit janë të përditshëm në teren për vaditjen dhe për mbarvajtjen e kësaj. Në të njëjtin kohë, sektori bujqësisë ka filluar edhe kanalet kullus, sepse duke i bërë tani shpejt, kemi marrë masa përgatitore për periudhën e dimrit. Që mos të ketë probleme me tokën. Mos të ketë përmbytje dhe ajo dhe duke marrë këto masa, gjithë me mjete, me punonjës, janë në teren duke vazhduar punën dhe
themi se brenda muajit shtator e mbyllën dhe pjesën e kanaleve kullus dhe do jemi në gatishmëri gjatë muajit dimri pastaj për një gjendje emergjente që mund na lindë për shkak të rreshjeve ose të situatës që ndodhin. Atëherë për pjesën e mbledhësave ujor që ne quajmë lera, deri tani jemi në kushtet mira. Të gjithë blehtorët në për parcelat kullosore verore që ata kanë, po kështu kanë edhe ujë. Nuk kemi arritur në një pik që të ketë problematika. Nga ana tjetër, në sektorin e bujqësisë deri më tani parametrat për kanalet vaditëse dhe kulluese janë optimale, ndërsa në teren punëtorët vazhdojnë të punojnë për mbarvajtjen e tyre. COVID-19 vazhdon të krijoj probleme për udhëtarët nga Shqipëria drejt shtetit helen si pasojë masave të marra. Lidhur me këtë, së fundmi, pala greke në Kakavik ka njoftuar se të gjithë shtetasit që duan të kalojnë kufirin, duhet të kenë formularin PLF, certifikatën e vaksinimit dhe rapid test, i cili do t'ju njihet tashmë pavarësisht se ku është kryer. COVID-19 vazhdon të krijoj probleme për udhëtarët nga Shqipëria drejt shtetit helen si pasojë masave anti-COVID. Lidhur me këtë, së fundmi, pala greke në Kakavik ka njoftuar se të gjithë shtetasit që duan të kalojnë kufirin, duhet të kenë me vete formularin PLF, certifikatën e vaksinimit, ku shtetasit duhet të kenë kaluar 14 ditë nga doza e dytë e vaksinës ose testin anti-COVID, i cili është i vlefshëm si nga institucione shëndetësore shtetërore, ashtu edhe nga ato private, test normal apo test i shpejt, i njohur ndryshe si rapid test. Në çdo rast, testet anti-COVID do të njihen nga efektivet e doganës greke në pikat kufitare. Njoftimi është bërë i ditur pas konfuzionit të shkaktuar ditët e fundit në pikat kufitare greke me Shqipërinë, ku pala greke nuk njihte testet e shpejta të bëra në Shqipëri. Ky sqarim lehtëson procedurat e testimit të anti-COVID për të gjitha ata shtetas të cilët nuk kanë një certifikat vaksinimi. Një 72 vjeçar në Gjirokastër i ka vendosur flakën gruas me benzin pas një sherri në familje. Si pasojë e plakëve të rënda që ka pësuar nga djegja, e moshuara është transportuar në spitalin rajonal Gjirokastër dhe fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Specialistët e hetimit të krimeve në komisariatin e policisë Gjirokastër arrestuan në flagrancë shtetasin PJ 72 vjeç, banues në fshatin Këllëz Gjirokastër, pasi ky shtetas për motive të dobta ka djegur me lëndë djegëse bashkëshorten e tij, e cila ndodhet në spitalin rajonal Gjirokastër jashtë rrezikut për jetën. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprime të mëtejshme. Në kuadër të operacionit policor me Zhgorani, është arrestuar ditën e sotme nga policia në Gjirokastër një 31 vjeçar banues në Shkodër, i cili akuzohet për prodhim dhe shitje droge. Specialistët e seksionit të hetimit të narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër ndaluan shtetasin AK 31 vjeç, banues në Shkodër, pasi në vijim të operacionit me Zhgorani, prokuroria e gjykatës së shkallës së parë përmet ka dërguar urdhrin e ndalimit për veprën penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor përmet për veprime të mëtejshme. Interesi për bimët mjekësore që prodhohen dhe kultivohen në Shqipëri po rritet çdo vit edhe më shumë. Sipas të dhënave nga Instat, prodhimi i bimëve medicinale në vend ka arritur në rekord, duke nisur nga viti 2016, pasi në pandemi në vend janë prodhuar 14.4 mijë tonë nga 12.9 mijë tonë që ishte në vitin e kaluar. Interesi për bimët mjekësore që prodhohen dhe kultivohen në Shqipëri po rritet çdo vit e më shumë. Kjo sipas të dhënave të Instat, prodhimi i bimëve medicinale në vend ka arritur në rekord që nga viti 2016, pasi në pandemi në vend janë prodhuar 14.4 mijë tonë nga 12.9 mijë tonë që ishin në vitin e kaluar. Bimët mjekësore si Sherebella apo Origoni kanë si destinacion kryesor Shuban dhe Turqin. Eksporti total është kryesisht në Evropë, por bimë të veçanta, kryesisht si Sherebella, përdoret gjerësisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjermania është një tjetër shtet që merr më shumë nga Shqipëria bimë medicinale. Bimët kryesore që zënë peshë më të madhe në eksport janë Sherebella dhe Rigoni, ku kryesisht destinacionet e tyre mbetet Turqia dhe SBA-ja, aty kërdoren edhe më shumë. Shkodra është në vend të parë për volumin më të lartë të prodhimit me 10.3 mijë tonë bimë mjekësore, e ndjekur nga Berati me 1.1 mijë tonë, më pas Elbasani dhe Gjirokastra për prodhimin e lartë të bimëve mjekësore.
Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Policia në Paris po kërkon për një person i cili vodhi stoli dhe gur të çmuar me vlerë më shumë se 2 milion euro nga një argjendarje mirënjohur. Mendohet se ai është rreth 50 deri në 60 vjeç dhe mbërriti e u largua nga butiku Chaumet me një skuter të martën pasdite. Ai nxori një armë dhe kërcënoi se do të hidhte në erë një bombë për të cilën ai tha se ishte vendosur në dyqan. Dalja është në një zonë të pasur të qytetit pranë Champs-Élysées. Kamerat e sigurisë kapën imazhet e tij që hynte në dyqan i veshur me një kostum gri të hapur dhe një maskë fytyre. Policia thot se ai detyroi punonjësit të dorëzonin stolit dhe gurët, si dhe çelësat e dyqanit përpara se të mbyllte stafin ndërsa largohej. Megjithatë ai nuk ka përdorur dhunë mbi stafin. Chaumet është një argjendar i nivelit të lartë me bazë në Paris, me dyqane në të gjithë botën. Një anije antike romake që daton nga shekulli i dytë para Krishtit është zbuluar në detin Mesdhe, pranë brigjeve të Palermos, raporton The Guardian. Ania shtrihet 92 metra thellë në oqean, afër Isola delle Femine. Nga fotografitë e para të bëra nga një robot në New York, vërehet se me këtë anije po transportoheshin shishe për verë. Mesdhe u vazhdimisht në jep elemente të çmuar për rindërtimin e historisë sonë të lidhur me tregtin detare, llojet e anijeve, transportin e kryer, tha mbikëqyrësia e detit të rajonit të Sicilisë, Valeria Livini, e cila nisi ekspeditën. Tani do të dimë më shumë për jetën në bord dhe marrëdhëniet midis popullatave bregdetare. Zbulimi u përshkrua nga autoritetet siciliane si një nga gjetjet më të rëndësishme arkeologjike të viteve të fundit. Pas Greqisë edhe ditën e sotme edhe Turqia është përfshirë nga zjarret masive. Sipas mediave turke, zjarri ka përfshirë pyllin në Manavgat, në provincën e Antalis, e më pas ka arritur në zonën e Kalemler, ku si pasoj janë shkatëruar disa shtëpi. Po ashtu si pasoj e flakve janë plagosur 3 persona, ndërsa të gjithë banorët e 4 lagjeve janë evakuar. Shikues të Alpo Televizion, kemi përritur në fund të këtij edicioni informativ lajmesh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkë mirëpafshim.